ikuaj kosti, nuk i vije era e mirë si shtet populli. Prandaj, sigurisht që pushtetin këtë rast ka çfarë të fshehë dhe po e ka mundësin të fshehë për shkak të numrave të mëdhenj në kuvend, të cilët përshërbejnë aty vetëm si mekanizëm votimi, gjithata 60 deputet apo sa janë të vetëvendosur që janë shndruar në një mur që nuk e lë asnjë kritik të shkoj deri në fund dhe përgjecit dalin para përgjecis. Pra, ta deputet janë jashtë rolit tyre që duhet të ishin, ata janë aty për me mbrojt interesin publik, e nuk janë disa veglat të qeveris si që posilën sot. Po çfarë mund të zbuluat faktikisht me këtë hetim nal, pasi që më herët nuk është se ka ndodhur të ndalohet një komision i ngjashëm? Çfarë mund të zbulohet, vetëm mund të hamendsojmë. Për shembull, një pyetje që ne kemi bërë hapur dhe ende nuk ka përgjigje, është ajo e cila na tregon se a ka ket fitim në pjesën e parave që qeveria ja ka ndonë nga buxheti. Nuk bëjmë kur të harrojmë që 120 milion euro nga buxheti i shtetit janë ndonë për një kompani private, cila këtu është monopol natyror, dhe ka të bëjmë me distribuimin e energjisë elektrike. Kriza elektrike, energjisë elektrike, ka godit këtë Evropën e globin përgjësi, mirë po në shumicën e shteteve është menaxhuar më ndryshe se në Kosovë. Qeveria, në bashkëpunim me Kecin, janë vënu ekstremisht shumë që të reagojnë për këtë krizë. Nuk kam bërë asnjë parablerje para kontraktim të energjisë elektrike dhe rrjedhimisht nëse ju kujtohet në fund të dhjetorit, në fillim të janarit, na u rikthyen reduktimet e energjisë elektrike, tuaj se jemi në Kosovën e pas luftës. Kjo ishte vetëm një nga problemet që kishim nga kjo krizë. Pjesa tjetër e problemit ishte rritja enorme e çmimit të energjisë elektrike, e cila u pasua me një kundërshtim të madh qytetar dhe një protestë shumë të madhe të organizuar nga Partia Social-Demokrate, e cila më pas çoi në një vendim të dytë të ZRE-s, ku vendimi paraprak u zbut dhe rritja e çmimit ndodhi në mënyrë më të zbutur dhe jo as direkte sa ishte në vendimin e parë. Gjitha këto vendime kanë një arsyeshmëri publike që ka publikuar qeveria, mirë po ne nuk na janë serbuar asnjë e dhënë statistikore. As nuk e dim me çfarë çmime kontraktohet të rrymë sot, as nuk e dim sa ka realisht nevojë të importohet dhe me çfarë çmimi eksportohet energjia elektrike. Është edhe një, le të themi, diçka absurde që ka ndodhur në shkurt, ku Kosova del që ka eksportuar rrymë elektrike, përderisa në po të njëjtin muaj ne kemi bërë një vendim të ZRE-s ku thoshte që duhet të rrisim çmimin sepse importi për akushtan. Në kohën kur ne nuk kishim energji elektrike, realisht kemi eksportuar. Janë gjitha këto dilema, pyetjet hapura, sekrete publike, cilat një komision hetimor parlamentar, pse jo, do t'i, ndoshta do t'i tjeshtë zënte dhe do t'ne sqaronte me rëndësime të lartë.